Pas përfundimit të shtrimit të rjetit të kanalizimeve për ujrat e bardha e të zeza në fshatin Drenov, puna ka vijuar me shtrimin e rrugve. Si pas kryetarit të fshatit, Vangjel Nasi, puna e cila ka nisur disa muaj më parë, po shkon drejt përfundimit të fazës së parë, ku në disa rrugë është bërë shtrimi me asfalt dhe në të tjera ajo me kaldrëm. Aktualisht, ndërmarrja e shërbimeve publike po punon në një nga rrugët karakteristike për ta kthyer në identitet atë përmes shtrimit me gur. Sipas Nasit, në lotin e dytë do vijohet me pjesën tjetër e cila ka probleme si me kanalizimet, ashtu dhe me infrastrukturën rrugore. Kjo është pjesa e lotit të parë që themi. Tani po bëhen në rrugët e shtruara me kaldrëm, edhe është edhe kjo pjesa këtu drejt përfundimit. Do mbarojnë në këto, pasaj do filloj loti dytë, si që shpërtaktuar nga bashkia. Ma afër gjysma e fshatit, është drejt përfundimit. Në lotin e dytë do fillojnë në fillim kanalizimet, si që bëhen në lotin e parë. Duhet të ruhet tradita në fshat dhe shtrojnë me kaldrëm të rrugën nga sipër. Në këtë fshat, punimet të tjera janë kryer për rehabilitimin e rrugës së parkut kombëtar Bredi Drenov, ku projekti do vijojë më tej me pikën e hedhjes me parashuta, si dhe vendet e caktuara për piknik. Promovimi i Drenovës bëhet në kuadër të projektit 100 fshatra.